Lumimatit historikisht ka qenë një prej destinacioneve të para verore të banorve që jetojnë përgjatë Luginës, por jo vetëm, edhe për qytetarët e Burelit. Edhe në këtë vit, ky lum pret çdo ditë pushues për të kaluar orët të nxehta të drekës në freskinë e tij dhe hijeve përgjatë shtratit. Ata që frekuentojnë lumin janë që nga fëmijët, të rriturit e deri tek familjarët. Arsyet e frekuentimit të tij janë nga më të ndryshme, duke përfshirë edhe kostën e lartë që kanë pushimet në Bregdet. Megjithse ende nuk shihet një numër i madh banorësh që frekuentojnë lumin mat për të kaluar disa orë në ditë në të, në vijim pritet që ky numër të jetë më i lartë. Shkak për këtë pritet të bëhet situata e krijuar nga pandemia COVID-19, jo vetëm në vendin ton, por në të gjithë botën, që kufizon pushimet jashtë vendit. Gjithashtu, shmanga e grumbullimeve masive si ato që bëhen në plazhet detare mund të jetë një arsye e mirë që zonat që kanë lumenj, siç është edhe Lugina e Matit, t'i kalojnë ditët e nxehta të verës këtu. Megjithatë, kjo mbetet për të parë në ditët në vijim, pasi pushimet për shumë kategori punonjësish sapo kanë nisur apo nuk kanë nisur ende.